Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama bashkë me kryeministrin e Malit Zi tu i kërku këtyne të BE-s na fusin se tashi ma jaft mo aksion. O të na fusin BE-s jo punë edhe. Se u çum ikën fare. Tashi në durimi e kaj kufi apo jo, byrazer, ha se fole e llaf edhe se të është sikur që pike se vetëm mu do mbleni me folër, vetëm e di unë që mu më keni për këtë punë tashi po bëni në një përpjekje. Se më zuni goja lesh e la, do fut në BE, se dalën e unë rrenacak mos ne ke, ato njerëzit e mia ne në Shqipni, ore, do na fusin apo ç'a ti them unë aty në desh. Më na mani me shpresa kot edhe se Zoti Rama, mund t'ju bëj një pyetje, ju lutem? Po më pyet, më pyet. Po, atëherë, ju e dini që për të hyrë në BE duhet të plotësoni shumë kushte dhe një ndër to më kryesorja është edhe korrupsioni. Ju e keni luftuar korrupsionin tamam se tash Po, që flet? ditë për ditë Po dëgjojmë anë nga ju, jo po spaku kështu, jo po iku ky, jo po ikën dhe thirrën atë, jo po. O ti, o ti goce, fali sekondë tashi se po ja fusni kot më duket. Tashi ç'është ky muhabet alla, kush jam unë alla? Spaku jam unë, tashi. Se hajnë tjerë dardha që ti bojun, ato që kanë hongër i kena fut, i kena rras në burg, tashi ato që që ti unë se ti rri, ti ruj alla, dalin atje, Që ti bën? Ti vej kamera për gjuse, që ku dëgjon ç'a po ai edhe. Unë e di që është në shtëpi, e zëm, ai mund të jetë tu vjedh. E, vene. Unë e kom fajin të shisit për në njësë të gjithë. Unë, unë, vetë, kom bo gjo unë, unë. Ha? Shku Të shit, mos na shu, mos na kataro, janë, pastaj pse më pyesni mua, alla, pyete këtë tjetër këtu, alla, këtë Maliqën e Malit Zi. Unë jam i pari apo me që jam ul afër teje, hajt, hajde të pyesim këtë se ta haj unë, dëmë. Pyesni alla këto Malit Zi. Apo këto s'vjedhin këto. Jo të shit sa të nonës, sa të njerkës. Se më le mu e po në lash ty mora atë. Të shit që më... Gjithë të burra këtu shkonin pyesni mu. Ç'e bona mër vlla, që, po ç'e vodha unë mër, që nuk du me prish gojën tashi. Nejse, ja, pse s'pyt atë atje, që m'i zbardh dhomët. Po gjithsesi, ë, nuk kom asnjë koment për këtë. Kene koment tjere, Brazil? As ky s'pas ka kështu që hajt, gjithë të mirat e menojni mirë këto pyetjet herë tjetër se U bëm si kom të dhisë, apo jo, hej. He, po, se dalim me negativët, më se, po se sjeda, më se, ja, se, e ka po jo. He.